Mirëmbrëma, shikues të nderuar, unë jam Tefik Salihu, po japim lajmet në televizionin Tema. Mirë po para se të fillojmë, ndjekim bashkë titujt kryesor për sonte. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të tolerojnë manipulime në zgjedhjet e 3 nëntorit. Agjencia kundër korrupsionit thot se komuna e Ferizajt ka shkelur procedurën e një tenderi. Ndalet B2-shi, Keci aplikon reduktimet e energjisë. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knaqësia e gatimit. Uji lubeten. X, fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Liderët e subjekteve politike të Kosovës janë pritur sot nga ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Tracy N. Jacobson. Në këtë takim nuk ishte lideri vetëvendosjes Albin Kurti. Mediat raportojnë se në takim kryetema e bisedimeve ishte çështja e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit. Raportohet se Jacobson u ka bërë me dije liderëve të subjekteve politike se nuk do të ketë pardon në rast të shkeljeve të regulave zgjedhore apo të manipulimeve eventuale. Mesazhi i saj në këtë takim për krerët e partive politike ka qenë ultimativ. Nëse evidencohet ndonjë manipulim, SBA-t do të kenë qasje tjetër ndaj Kosovës. Ambasada Amerikane në Prishtinë nuk e ka konfirmuar takimin e ambasadorës Jacobson me krerët e subjekteve politike të Kosovës, shkruan koha.net. Agjencia kundër korrupsionit i rekomandoi komunës së Ferizaj që të anuloj tenderin në furnizim me aparat të mamografisë për diagnostifikimin e kancerit të gjirit për nevojat e QKMF-s. Agjencia thot se komuna e Ferizajt në tenderin e shpallur më 7 tetor në faqen e KRPP-s, duke përshkruar tiparet që duhet të ketë kjo pajisje, ka theksuar specifika që janë përshtatur prodhuesit Philips dhe Fujifilm. Po ashtu në dosjen e tenderit është cekur origjina e produktit. Me përcaktimin e vendit të origjinës për produktet, favorizohet ndonjë operator ekonomik dhe në të njëjtën kohë diskriminohet ndonjë tjetër, shkruan zëri. Kosova është traditur e 86-ta në raportin e Bankës Botërore të bërit biznes 2014, duke shënuar përparim për 10 pozita krahasuar me vitin e kaluar. Sipas raportit, vendi ynë ndodhet po ashtu në mesin e 10 vendeve më reformatore në botë. Zyrtarë të qeverisë dhe Bankës Botërore thanë se kjo është arritur si rezultati përmirësimit të klimës dhe lehtësirave në mjedisin e biznesit. Si pas raportit, përparime janë bërë në 3 indikatorë, në fillimin e biznesit, të dhënjën e lejeve për ndërtim dhe në regjistrimin e pronave. Përfundimi i fazës së parë për rindërtimin e rrugës Rexhe Bistrimi në Ferizaj ishte paralajmëruar për muajin shtator, por siç janë duke shkuar punët, shtresa e asfaltit nuk përfundon deri në fund të kësaj jave. Komunarët edhe kësaj radhe nuk ja qëlluan datës. Para 10 ditësh, drejtues të pushtetit lokal u zotuan se asfaltimi rrugës Rexhe Bistrimi do të kryhet brenda 3 ditësh, por në bazë të këtyre pamjeve, firma Papenburg ka ende punë për të bërë deri në përfundim. Për sërgjatjen e punimeve, më së shumti ankohen bizneset që veprojnë në këtë rrugë. Disa prej tyre tregojnë se u shkoi vera e vjeshta pa pasur fare fitim. Se rruga kur ka fillu në fillim, ka fillu për 3 muaj ditë. E rruga pas gjatë dhe me thonë, se as nuk është as afër më mbaruhe, jena
Po në ka dëmtu neve, në nëjnë të i pagu këtë atimet një tregut. Po normal që në kanë pengue, mollin së në pebin me kombi, mishteria vetëm kombi, me kjera së në olën, qështu. Po besaj që regulohet ashen për fundi. Stërgjatjen e punve në rrugën Regje Bislimi e pranuan edhe vetë pushtetarët, drejtori drejtorisë e planifikimit, i cili kishte dalur në teren për t'i par punimet, tha se vonesat ka ndodhur për shkak të kyçjeve të banorve në rjetin e kanalizimit dhe ujësjellësit. E di që ju kemi premtu që në fund të shtatorit do të shruhet, po thashën e për shkak të këtyre pengesave, ne kemi shtyë asfaltimin, edhe pse pjesa por veç është asfaltu, po përfundimin presmi ta bojmë tash në fund të muajit tetor. Kjo rrugë pritet tjetë të qakullush me të ejtëm, apo të premten, këtë ejtë apo këtë premte, pritet që kjo rrugë të bojmë të gjitha e qakullushme. Ndryshe, 10 ditë më parë u asfaltua një pjesë e rrugës Regje Bislimi nga ura mbi magistralen për Shkup dhe ka përfunduar në afërsi të varresës së qytetit. Asfaltimi i pjesës tjetër për Sivjet do të vazhdojë deri te kisha katolike. Ky projekt që në Ferizaj është i pari me 4 korsi, komunës i kushton 1.8 milion euro. Ferizajasit nuk duket të jenë të disponuar për të dhuruar gjak, ndonë se as autoritetet shëndetësore nuk janë shquar me ndonje këmgullje për ta sensibilizuar këtë qështje, njësia e hapur ko më parë në Ferizaj për transfuzionin e gjakut nuk mund të lavdrohet me numrin e dhuruesve. Në njësinë e transfuzionit të gjakut në spitalin rajonal të Ferizajt, thanë se gjatë gjithë kohës po balafaqohen me rezervat të pakëta të gjakut. Kjo si pas tyre, sepse numri i atyre që dhurojnë gjak, po mbetet i njejtë, ndërsa numri i atyre që marrin, po shtohet për dit. Dhe pse në anketë vetë kemi pritë se numri do t'jatë shumë e madhë se sa vitën e kalumë, për shkak se ende s'kanë qenë të njoftun populatën përgjësi se vesh kemi fillu me transfuzion gjakut. E dyta, shka është shumë e rëndësi, numri i pacientave është dhe herë duke u rritor, sidomos pacientat të cilët janë me smundje kancerogjene, pacientat të cilët janë në kemoterapi, ata veç kanë nevoj për sasi shumët modhe të gjakut. Doktoresha Qerkini vlerëson se dikush që e bëgjak, rikëthen atë shumë shpejt, ndërkaq mund të shpëtoj një jetë njeriu. Dhe me thonë nuk është edhe mungesa e informimet. Po ndoshta, muj me thonë se nuk e din, adin përgjësi se dhënja e gjakut nuk është diçka e të meshme, ashtu si kur të mirët të nanë shumicën, ajo është vetë një sasi rezervë në organizëm e se la branda kohë shumë shkurt kompenzohet. Doktoresha Qerkini apeloi tek të gjithë qytetarët që të dhurojnë gjak, sepse nevojat për të po rriten gjithherë e më shumë. Qytetarët e Kosovës sërish do të kenë mungesë të theksuar të energjisë elektrike pasi Korporata Energjetike e Kosovës e ka ndalur së punuari njësin B2 të termocentralit Kosova B. Ndalja ka qenë emergjente dhe keci nuk ka arritur të siguroj import të menjershëm duke shkaktuar reduktimet të energjisë elektrike. Ky është rasti tretë në javët e fundit kur ka ndalje emergjente të bloqeve të termocentraleve dhe munges të përgjigjes me njërshme me import nga keci. Zyrtar të shpërndarjes thonë se po bëhen përpjekje për të siguruar import të energjis sa më shpejt që të jetë mundur. Komisioni Komunal i Zgjedhjeve po përgatitet vazhdimisht për ditën e votimeve, por ende e ka të paqartë numrin e serbëve që do të kenë të drejtë vote më 3 nëntor. KKZ thot se kjo çështje pritet të zgjidhet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Edhe pse ka mbetur edhe më pak se një javë deri në zgjedhjet lokale, në zyrat e Komisionit Komunal Zgjedhor të Ferizajt, ende nuk ka arritur lista e certifikuar e votuesve. Si pas kreu të KKZ-s Shaban Regja, ende nuk dihet as numri i votuesve serb, të cilët kanë kërkuar dhe mund të votojnë në komunën e Ferizajt. Megjithse kjo është kompetencë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Regja tha se nuk beson se ka vend për dyshime që numri i votuesve serb do të jetë konform me kërkesat të cilat kanë pasur bazë ligjore për të futur në listën e certifikuar. Unë mendoj se kjo është kompetencë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kur e ka bënë certifikimin e listës i ka pasur parasysh të gjitha edhe ankesat të cilat janë bënë në panelin e zgjedhjeve për ankesa dhe parashtresa dhe mendoj që vetëm ato të cilat kanë pasur bazë ligjore janë futur në listën përfundimtare të votuesve.
Ajo droja nuk besoj që ka arsyeshmëri dhe qëndron. Është ana teknike duke u shtypur dhe ende nuk ka arritur këto. Do të thotë ne nuk kemi ende çasjen e licencës punëtore të vetë. Pritet që këto ditë të vijë edhe ajo në formë të shtypur. Në anën tjetër, kryesuesi Regja tha se të gjitha përgatitjet janë duke u bërë në bazë të planit operacional dhe gjithçka po shkon mirë. Në aspektin e planit operacional jemi në afatet kohore të duhura, kemi bërë trajnimin e anëtarëve të komisioneve komunale, këshillave me dëmtimeve dhe sot kemi bërë edhe trajnim, kemi për vështirësi kemi nisur një ekip me nevojat veçanta i cili do të trajnohet që do të shkoj të votoj me përvotuesit me nevojat veçanta. Do të thotë nga ona e trajnimeve kemi përfunduar, tash jemi vetëm në atë fazën finale të pranimit materialeve që do të na vinë materiale jo ndihshëm dhe materiale ndihshëm. Sipas zyrtarëve të KKZ-s në Ferizaj janë verifikuar edhe të gjitha qendrat e votimit dhe është parë që i plotësojnë kushtet për të zhvilluar procesi i votimit. U bë e ditur se kutit e votimeve si material jo i ndjeshëm ka ardhur tani më në Ferizaj, ndërsa materiali i ndjeshëm do të vi vetëm një ditë para zgjedhjeve. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit, japim fund këtij edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju njoftojmë se emisionet tona informative mund t'i shikoni edhe në faqen e internetit tvtema.net. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.